Aksidentet rrugore po kthehen në një shqetësim të përvitshëm për të menaxhuar nga policia rrugore. Këtë vit, numri i aksidenteve u rrit me gati 600 më shumë se një vit më parë. Këtë vit janë shënuar mesatarisht 11 aksidente në ditë, nga 9 në ditë që ishte vitin e kaluar. Sipas të dhënave, në vitin 2023 janë shënuar 3858 dhe në vitin 2022 janë regjistruar 3293 aksidente. Nga këto aksidente me makinë janë regjistruar 2029, me motor 827, me këmbësor 505 dhe me biçikleta 429. Nga statistikat e urgjencës kombëtare, rezulton se këtë vit janë shënuar mesatarisht 11 aksidente në ditë, nga 9 në ditë që pati vitin e kaluar. Për sa i përket traumave në makinë, biçikletë apo në këmbësor, janë 3858 aksidente gjatë vitit 2023, ndërsa në vitin 2022 kanë qenë 3293 aksidente. Muaji më tipik është gushti, me më shumë aksidente, tha mjeku. Ndërkohë, shkaqet për këto aksidente janë të shumta. Shpeshherë bëhet mosnjohja e terrenit, mos respektimi i rregullave të qarkullimit rrugor, konstatimi i alkoolit e të tjerë. Për të gjithë drejtuesit e mjeteve, bëni kujdes kur udhëtoni pasi dikush po ju pret në shtëpi që t'ju shohë përsëri.